shumë duket si marrveshje të shkruar në këmbë, një dokument i shkruar në këmbë, okay. Është ende herët. Ajo do të bëhet marrveshje, nëse do bëhet, pasi të kaloj gjithë procesin legislativ shqiptar deri në parlament. E, në këtë, ajo më shumë, shtron pikë pyetje, se sa je përgjigje. Nuk ka përgjigje. Kjo është një pyetje fundamentale, çdo të ndodhi nëse një emigrant do të larg, mos e dhan Zoti, vret një tjetër atje. Kush do ta hetoj, kush do ta gjykoj, cila gjykat, sa do të dënoj, etj. Me radhë. Ose si skenar tjerë sa duash, nëse ata do të dalin. Po. Do të ikin. Nuk e punë se do rinë Shqipëri, ata do ikin, po do të shkojnë drejt vendeve tjera. Do na krijojnë një problem vende tjera europiane që janë destinacion, që thotë po vinë për jush tashmë. Si pra, kjo iniciativë, unë përpiqem ta mirë kuptoj kryeministin i cili do të dhe ndalemi pak. Japi një gest, një gest simbolik mbështetje. I kemi një borxh Italisë, ka thënë kryeministri në konferencën për shtyp në Rom dhe pikërisht ky është rasti për t'ia kthyer. Është kjo një arsye, është realisht mendoni se është ky arsye që kryeministri shqiptar ka firmosur këtë dokument? Po ky dokument përveç një arsye të kësaj natyre, pra të një arsye nuk e di, nuk po gjetët fjallet dur, është vështirë të gjesht një arsye, racionale nuk ka se, në fakt marrëveshjet bëhen për interesa. A-ja, B-ja dhe C-ja e marrëdhënie ndërkombëtare është që çdo raport midis shteteve është interes. Thot një mund të ketë një autor i vjetër, thot që princët, të them këtë gjë, që ndoshta nuk është bërë ende publik. Do të them diçka që është shumë e rëndësishme. Në marrëdhënie midis shteteve ka vetëm një faktor, që janë interesat. Nuk ka motive të tjera, që shtetet nuk janë si njerëzit. Njerëzit janë të krijuar nga Zoti. Kanë besim, kanë ndjenja, kanë emocione, kanë botë shpirtërore, kanë shpirt. Shtetet nuk janë krijuar nga Zoti, janë krijuar nga njerëzit. Dhe shtetet nuk kanë as shpirt, as emocione, as pasione, as moral, as fe. Nuk kanë asgjë nga këto. Shtetet kanë vetëm një gjë, janë instrumente, janë si makina që kanë vetëm një gjë, interesa. Dhe kur veprojmë në si shtetar, duhet veprojmë vetëm në funksion të interesave dhe jo në raporte të tjera. Thotë një baron i vjetër francez, Rohan, thotë princat, pra shtetarët, drejtojnë njerëzit. Ndërkohë që interesat drejtojnë princat, pra drejtojnë shtetarët. Shtetarët veprojnë vetëm në interese. Në këtë rast jemi në një situatë disi për te. Nuk jemi në nivel marrëdhënie ndërkombëtare. Duke sigur jemi në një raport tjetër, jo ndërkombëtar. Në qartë. Ku në një raport jo ndërkombëtar, futen loj dhe faktor tjerë që mund t'jenë edhe emocion dhe gjohet që përmend emocioni, që përmend detyrimi, borgji. Ta shi qarë borgji kemi në Italisë? Si Itali, Shqipëria, Italisë... Që i ka hapur dyrë Shqipërisë pikërish para 32 viteve. Gjo, unë kam për këtë pikë, unë Italinë e duha fort, edhe Europë. Por di dhe gjë tjetër, ne nuk i kemi as një borgj, as Italisë, as Gjermanisë, as Amerikës, as Francës, as një shtetit tjetër, si shtet, borgjë jo. Populli shqiptar, si shtet në nivelin shtetëror, populli shqiptar, pa tjetër që i është mirë njohës, populli italian, si pas mendimin tim, se populli italian e ka mirë pritur shumë popullin shqiptar. Sigur që dhe qeverit italiane e kanë mbajtur qëndrime të moderuara, miqësore, tjera, jo për herë, kemi edhe episode të rënda në raportet e Shqipëri-Itali. Nuk po futëm thellë në shekullin që shkoi, po edhe në këtë shekullin e ri kemi episode të rënda, kemi drama, në Adriatik janë zhvilluar drama. Pra Shqipëria nuk i ka borxh asnjë shteti. Borxhe jo. Por Shqipëria patjetër që do të bëj politik. Do të bëj politik, i duhet mbështetja e Italisë, i duhet marrëdhënie me të patjetër, është një partner strategjik i rëndësishëm i këtij vendi me cilit duan gjetur mënyra për të ndërtuar ura që ndërtohen në nivelin njerëzor. Ura komunikimi dhe këtu e shohun ato që unë e shoh që okay, kryeministri ka qëllim që të mbajë urën të
janë ura disi të sforcura, duke pasur parasysh kamet politike nga vinë të dy liderët, pra Meloni dhe Rama, por gjithsesi këto ura duan mbajtur. Por ajo mund të ishte një gest i vullnetit të mirë të Shqipërisë, po,